Një numër i madh ushtarësh dhe mjetesh të rënda ushtarake janë dërguar nga Turqia në kufirin me Sirinë në kuadër të një përgatitjeje për të ndërhyrë sërish me ushtri në zonat të tjera të veriut të Sirisë. Sipas mediave turke, një numër i madh tankesh dhe mjetesh të blinduara janë dërguar në kufi në pritje të urdhrit të komandave për të ndërhyrë. Njëkohësisht në zonë ka filluar bombardimi i forcave rebele nga aviacioni rus dhe forcat e presidentit Bashar al Asad, duke rrezikuar një katastrofë humanitare në qytetin e Idlibit. Nga raportimet e mediave turke, disa avionë rus po mbajnë në bombardim zonat e tjera përreth Idlibit, ku janë pozicionuar forca rebele të mbështetura nga Turqia. Mirëpo, media turke kanë ngritur një shqetësim sipas raportimit në kushtet kur Turqia kërkon të ndërhyjë me ushtri në Siri, ndërsa aviacioni rus vijon bombardimet. Situata kthehet mjaft e rrezikshme për të dyja ushtrit. Ndërkohë, Rusia dhe Turqia tashmë shihen si aleat në rajon, duke ngjallur reagime të forta në perëndim.